Përrallë për fëmijë, Sirena e vogël. Një vajze e vogël që quhej Anisa, një ditë po vështronte pamjen e bregut të detit. Ajo vendosi që të hynte në det. Papritur, ajo pa mbretërinë e sirenave. Anisa u habit shumë sepse mendonte se sirenat nuk ekzistonin. Kur u zhyt poshte, mendoi se nuk do të merrte fryme poshtë në ujë, po për çudi, ajo merrte fryme si të ishte në tokë. Papritmas Anises ju shfaq një bisht si sirenave. Ajo e shijoi udhëtimin me bishtin e saj të sirenës. Një sirenë aty pranë ju afrua Anises dhe i foli: "Dëshiron të vish në pallatin tim?" Anisa u habit shumë kur pa atë pallat mahnitshëm. Sirena që e shoqëroi ishte princesha e atij pallati dhe e ballafaqoi me tatin e tij, mbretin e mbretërisë së sirenave. Anisa i tregoi të gjithë ngjarjen dhe mbreti u nxe shumë, saqë vendosi ta vriste Anisën, sepse ajo nuk ishte një sirenë e vërtet. Mbreti e dërgoi në një vend ku rojet e tij donin ta vrisnin. Në atë çast, kur donin ta vrisnin, Anisa u zgjua nga gjumi. Për Anisën ishte një udhëtim i shkëlqyer, por fundi ishte paksa i keq.